një ndërkrimet ki pranoj, e të gjuat para pak ditësh një emision i Lirë Metën, që pranoj një krim nga më të rëndët që ka ndodhur në Shqipëri dhe që po jeton spak, por që urgjentisht duhet ta thresi i Lirë Metën, vrasjen e vëllezërve Haklaj. Vrasja e vëllezërve Haklaj dhe vrasja e Azem Hajdarit, kush e vrau Azem Hajdarin realisht, dhe si u mbulua krimi i vrasjes së Azem Hajdarit, duke u fajsuar dy të pafajshëm, Jau Mul Osmani dhe Izet Haxhia, na i zbuloi i Lirë Meta pa dashje ose nga ajo që mund të ketë pirë në një gocë ai se mbar me rakin, tani se ka ikur truri në çdo drejtim dhe nxori që ky që nga urdhërusi. Pra, ish i Lirë Meta në vitin 1999, në 2000-ën edhe deri në 2002-shin ishte kryeministër i vendit, ky bashkë me Sali Berishën, me Gjens Pollën dhe me Pandeli Majkon dhe një tjetër që për etik nuk dhe ja përmend emrin, 5 vetë kanë qenë, tek hotel Rogner kanë bërë planin. Si do të hidhet kjo vrasje e Azem Hajdarit, do të hidhet vetëm Jau Mul Osmanit edhe Izet Haxhis, dhe që Lirë Meta thot, e thirra thot prokurorin Haxhi Giu, dhe i dhash thot ati porosi që ta jeton dhe mirë dhe unë do t'i vinja në dispozicion helikopter, mjetet, gjitha llojet e gjërave, që ta jeton dhe mirë këtë punë, që t'i arrestonte. Ka bërë deklaratë publike. Publike, që t'i arrestonte dhe që t'i bënte ata, dhe unë thot bile i kam dhënë shtëpia Haxhi Giu të tjera, dhe Haxhi Giu e deformoi procesin. Ekzekutori asaj vrasje ishte me të vërtet Fatmir Haklaj, po në prit e nxori Sali Berisha, i cili e kërkoi me ngulëm në fjerë Azem Hajdarin derisa e pruri në Tiranë edhe derisa e nxori atje në prit, duke i thënë zyrë dil atje, edhe doli Azemi pa e ditur se kush ishin e tjera me radhë, nikoj që Saliu e dinte, dhe këtë gjë, domethënë për të mbuluar kjo, shërbëtori i Saliut i Lirë Meta e gjeti gjithë mekanizmi për ta mbuluar nëpërmjet prokurorit Haxhi Giu dhe pranoi, i kishte dhënë shtëpi Haxhi Giut, i kishte futur dhe gruan punë, e tjera me radhë, ja bëra tëra këto privilegje tha, por harroi për çfarë ja bëri, sepse tani dosja do shkurtohet datën 23 maj në kolegjin penal të gjykatës së lartë, po jam i bindur që i kolegji penal i gjykatës së lartë nuk do eci në gjurmët e krimeve të Ilir Metës dhe të Sali Berishës, po do i thresi mendjes që ndodhi faktikisht me vrasjen e Azem Hajdarit dhe kush urdhroi pra saj që të vritëshin vëllezrit Haklaj. Ja, kjo është takimi asaj dite të famshme, mereni dhe shikojni këtu, ja, kjo është takimi. Kjo është... Ja, ku e keni? Po. Saliun, Gencin, Pandeli Majkon dhe Ilir Metën, në Rogner. Ky ka qenë takimi. Ky ke urdhrat që u dhanë edhe për të vrarë vëllezërit Haklaj dhe që filluan ekzekutimi tyre me radhë. Edhe cilat forca do bërin ekzekutimet? Prek edhe një avokat sepse iku ajo dhe për ta. E prekim po. Sa herë don juve. Ja. Vetëm për ta pasur regjia. Kjo është. Kjo është fotoa e takimit, thonë ju. Dhe jo vetëm kaq, kur them që është vrasës, nuk dua t'i banalizoj gjërat. Jam tepër i kujdesshëm. Edhe dikush thotë që po guximi i madh, po s'është problemi për guximi i madh. Po bëhet fjalë se e kemi patur president vendit, bëhet fjalë se e kemi patur kryeministër të vendit, bëhet fjalë se e kemi patur zëvendëskryeministër, bëhet fjalë se e kemi patur ministër të jashtëm. Ka poste më të lartë në një shtet se sa këto. Po ky është shteti, domethënë, këta janë përfaqësuesit më të lartë të shtetit. Dhe të tëra këto i ka zotruar një emër që quhet Ilir Meta.